Përshëndetje të dashur nxënës. Nga lënda e gjuhës shqipe, për klasën e 6, sot do të flasim për lakimin e përemra pëtës dhe lidhor. Rezultatet e të nxënit për orë mësimore tregon se që janë përemrat pëtës dhe lidhor. Diskuton për përemrat pëtës e lidhor. Lakon përemrat pëtës e lidhor. Fjalët këqë: përemër, përemër pëtës, përemër lidhor. Burimet: gjuha shqipe 6, faqe 75, gjuha shqipe 8, Bahri Beci. Lakimi përemrave pëtës. Përemër pëtës është përemri me të cilin pyetet për frymor e sende ose për sasin, rreshtin, përkatësin atipare të tyre. Përemrat pyetës janë: kush, cili, që, çfar, sa, i sati, se dhe i sejt. Me anë të përemrat pyetës, folësi kërkon të informohet prej bashkëbiseduesit për diçka a për dikë që nuk e nje. Për shembul, kush do të emërohet në vend të Ali Pashajt? Për emri pëtës, kush? Shikoni, është e hjezuar. Po atje, qfar binte? Shi apo bor? Për emri pëtës, qfar? Për emrat pëtës, dalin si një kategori heterogjene, si nga ona gramatikore, si nga ona kuptimore. Kategorit gramatikore ata i kanë në mas të ndryshme. Për emrat pyetës mund të ndahen në tri grupe. Për emra pyetës që kanë kategorit gramatikore të gjinis, të numrit dhe të rasës, janë për emrat cili i sati. Pra, për emri cili dhe për emri i sati i kanë kategorit gramatikore të gjinis, të numrit dhe të rasës. Për emra pyetës që kanë kategorin gramatikore të rasës, janë për emrat kush, sa. Pra, këta për emra e kanë kategorin vetëm të rasës. Për emra pyetës që s'kan kategori gramatikore, janë për emrat që, qfar, dhe me se, për se, nga se. Këta s'kan kategori gramatikore. Shumica për emra pyetës mund të shoqërohen me emra, herëherë me emra e me parafjalë. Për shembull, cilin libër kërkoni? Për emri cilin, i shoqëruar me emër, emri libër në këtë rast, po në çkra mund ta gjej? Që për emri, kra emër, po në çkra mund ta gjej pra? Dhe shembulli tjetër, prej kujt i ke dëgjuar këto fjalë? Shoqëruar me parafjalën prej, prej kujt i ke dëgjuar këto fjalë? Për emri pyetës kush ka një kuptim shumë të pacaktuar dhe përdoret vetëm për njerëz. Përdorimi i tij përgjithsisht lidhet me kërkesën për të njohur një njeri, për ta emërtuar atë. Kush të shoqëroj ty sot? Për emrat kush dhe sa kanë kategorin e rasës. I lakojmë së bashku të dashur nxënës, shkojmë së pari me përemrin pyetës kush. Rasa emrore kush, rasa gjinore i e kujt, rasa dhanore kujt, rasa kallëzore kë, rasa rrjedhore kujt. I kemi përmendur edhe më herët
Pyetjet për rasat, pra, është e njëjtë me përemrin pyetës kush. Shkojmë së bashku përemri pyetës sa, emrore sa, gjinore i e save, vanore save, kalzore sa dhe rjedhore save. Përemri pyetës cili. Përemri pyetës cili përdoret për frymor dhe për sende. Ka një kuptim më të përcaktuar se përemri kush. Dhe cili do të ishte shkaku që ai do të nisej në natën pa hënë. Përemri, këtë rast cili. Me përemrin cili kërkohet përcaktimi, konkretizimi ose saktësimi frymorve apo i sendit. Cili është ai që vjen me shpresën? Shembulli tjetër. Cila është detyra e saj? Pra, me përemrin cili po kërkohet përcaktimi, konkretizimi apo saktësimi i frymorve apo i sendit. Përemri pyetës ka kategorinë gramatikore të gjinisë dhe të rasës. Është fjala për përemrin cili. Shkojmë lakimi përemrit pyetës cili. Gjinia mashkullore, numri njëjs. Emrore cili, gjinore i e cilit, vanore cilit, kalzore, cilin dhe rjedhore, cilit. Shkojmë gjinia mashkullore, numri shumës, për emri cilit, emrore cilit, gjinore i e cilve, vanore cilve, kalzore cilit dhe rjedhore cilve. Shkojmë gjinia femrore, numri njëjs, për emri cila, emrore cila, gjinore i e cilës, vanore cilës, kalzore cilën dhe rjedhore cilës. Për emri cilat, gjinia femrore, numri shumës, emrore cilat, gjinore i e cilave, vanore cilave, kalzore cilat dhe rjedhore cilave. Për emrat pyetës, çfar, që, se, nuk kanë asnjë kategori gramatikore. Për emri pyetës, çfar, përdoret më vete ose me një emër në rasën rjedhore të pashquar. Çfar i the? Çfar filmi pe? Për emri pyetës që, përdoret në regjistrin e thjesht dhe shkruhet gjithmonë me apostrof. Shikoni të dashur nxënës. Gjbët dje, pra shkruhet gjithmonë me apostrof. Për emri pyetës se, përdoret gjithnjë i shoqëruar me parafjalë. Me parafjalet nga, me, për. Nga se vuan. Shembulli tjetër, me se erdhe dhe përse erdhe. Lakimi për emrav lidhor. Për emr lidhor është për emri që lidh një fjali të varor ose të nënrënditur përcaktore me pjesën kryesore të një fjalie të përbërë. Mbërëm pash një film humoristik. Filmi humoristik më pëlqeu shumë. Mbërëm pash një film humoristik që apo i cili më pëlqeu shumë. Pra shikoni. Mbërëm pash një film humoristik që i cili është për emri lidhor më pëlqeu shumë. Për emrat lidhor janë pra që dhe për emri i cili.
Për emri lidhor i cili ka form të veçan për gjinin mashkullore e femërore për numrin njëjs e shumës, i cili e cila, pra numrin njëjs gjinia mashkullore dhe femërore, të cilët, të cilat, numri shumës, gjinia mashkullore dhe femërore. Ndërsa për emri lidhor që ka vetëm një formë, atë që pra. Lakimi për emrit lidhor i cili, gjinia mashkullore, numri njëjs, emrore i cili, gjinore je të cilit, dhanore të cilit, kalzore, të cilin dhe rjedhore të cilit. Gjinia mashkullore, numri shumës për emri të cilit, emrore të cilit, gjinore je të cilve, dhanore të cilve, kalzore të cilit dhe rjedhore të cilve. Shkojmë gjinia femërore numri njëjs. Emrore e cila. Gjinore i e së cilës. Dhanore së cilës. Kalzore të cilën. Rjedhore së cilës. Gjinia femërore numri shumës, për emri të cilat. Emrore të cilat. Gjinore je të cilave. Dhanore të cilave. Kalzore të cilat. Dhe rjedhore të cilave. Të dashur nxënës, kjo ishte njësia mësimore për sot, lakimi për emra pëtës dhe për emrave lidhorë. Ju faleminderit e miru pafshi.